Bota ortodokse kremton festën më të madhe në kalendarin e këtij besimi, ringjalljen e Krishtit. Pas një periudhe të gjatë kreshmimi, besimtarët mbushin kishat për të marrë pjesë në shërbesat javës e javës së madhe, të cilat finalizohen me dielën e Pashkës. Kjo ditë për gjithë ortodoksët është më e bukur ndër festat e tyre, pasi shpëtimtari i tyre rivjen në jetë me mesazhin që mposh vdekjen. Pikërisht në këtë ditë të shënuar për gjithë besimtarët ortodoks, besimtarët ortodoks kanë marrë pjesë në meshën e shenjtë Të mbajtur me rastin e Pashkëvë në Kishën Ortodokse në shkodur Lindja e Krishtit. Atyre, tremni, e gjallë, ja vendi ku e funë, po shkoni otoni xhencëve aty dhe Pjetrit, s'ajë shkoj më përpara se ju në Galile. Datë do ta shihni si ju thonjuve dhe ata dolin shpet i ike nga vari, sepse i kishtë zën të zënë të dridhë dhe ambi, dhe asë një herë nuk e pa, por asë njerë i për tyre nuk ishte frikë. Slavdime ty o zotë, slavdime ty. Besimtarët kanë kryer rritet fetare dhe kanë djekur meshen e shenë të drejtuar nga përgjeqë që i kishës ortodoxë në shkodër, atë Nikola Petani, si pas të ulogve, mesajji i njadhe së krishtit, që përcillet cilët gjdo pashkë është lirimi nga frika e vdekjes, frikë që na ndry e si pas këti besimi, kremt janë gjalljes, nuk shpal thjesht një lajmë, por fton besimtarë të marim pjesë në lirin që falë krishti. Krishti në besimin ortodoks është dashuria personifikuar dhe mishëruar e përëndis, e sakrificën e ti, mbi kryqë dhe fituarën e në gjalljes shpalit qartë fuqinu një kalet dashuris, që është liron njëriun nga qdo form frike.